Mendoj që nga pak të dyja janë të vërteta. Është fakt që dialogu ka mbetur në vend numëra dhe të gjithë po presin në kohë se çfarë do të ndodhë me zhvillimet më të mëdha geostrategjike, sidomos me zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi zgjedhjet në Bashkimin Evropian përfunduan dhe tashmë e dim se si ato cilat janë rezultatet për ato, pasi edhe kjo ishte një pyetje, duket se nuk do të ketë shumë ndryshime në Bashkimin Evropian, por ndryshimin e madhe bën pastaj bëhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që nuk duket se ka ndonjë interes as nga Serbia dhe sidomos nga Serbia, por as nga Kosova që të lëvizë drejt dialogut. Një faktor tjetër në Kosovë janë edhe zgjedhjet e ardhshme, të cilat në më pak se një vit do duhet të mbahen si pas kalendarit zgjedhor. Kështu që mund të themi fare mirë që dialogu ka ngecur dhe pastaj për të dalë nga kjo ngecje e dialogut, natyrisht që kërkohet një strategji e re, për mendimin tim, sepse kështu nuk po funksionon.